Unë jam Flamur Shale nga firma Focus, strategi GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Lucern dhe japim sim online në matematik. E kem ditën e ajtë në stenon korekt 2021 dhe jem të detyre nëmër 6 C. Kem të boshin X dhe boshin Y. Dhe tani e të atë farë formulin të cilën e kem zerë në leksion e kaluar, 5 plus 2.5 X kem këtu, do të thotë, varësisht nga kilometrat, është çmimi, sa më shumë kilometra se lëvizim, aq më lirë është kilometra, apo i bjen, sepse a lëviz me bicikël ajo, po i pagu njërë 5 frank. Pastaj nëse lëviz 2 kilometra, po të kushton 5 plus 2.5 2 10 frank, do të thotë, nëse kalkulojmë për kilometër, a nëse ki lëviz 2 km, po i bjen 5 frank për kilometër në fakt. A? Nëse lëviza më 10 km, ki 5 frank plus 2.5 rrë 10, kjo është 5 plus 25, dhe kjo është 30 frank. Ti ki lëviza më 10 km, dhe thot 30 pjesë të për 10, bjen gjdo kilometër me pagu 3 frank. A, do thot, po bjen çmimi pastaj për kilometër që lëviz. Me tjera fjallë, kjo shqitja, po shqitja nuk po dën klientat e cilët lëvizin vetëm gjithë kilometrë në kilometrë, por po dën klientat e cilët lëvizin ma gjatë, ma larkë. Pse? Sepse gjithë dërës të vjen në klientu duhet me registru, duhet me përshëndet, me registru emnin, ajo është ko, nuk o gjatë keqë me përshëndet dikon, nuk është aty të fjale, po fjale është ti po dën me fitu pare me atë biznes, nuk është për... E pra, sa ma shumë klientës se ki, aq ma mirë, por në këtë rast, sa ma shumë klienta i bjen sa ma shumë klientat të cilët e marrin biciklën për një kohë ma gjata, për do të cilët levizin më shumë kilometra. Ja, apo e matin për shumë gjitha gjusore, kushton 2 frank, 5 dhe kushton diska. Pse se, nëse ki klientat të cilët levizin vetëm 1 kilometr me atë biciklë, dhe bjen gjitha herë me registru emnin, me kontrolu, do thot, a është bicikla në regull, para se t'ja japë ati personi, pas taj kur ta këthen, përsëri me kontrolu, a është gjithka në regull. E kështu ti një farë mënyre, po e shpërblen klientet e cilë divizën më larkë. Duk e shpërbly klientet e cilë divizën më larkë, ata që nuk dojnë, në kjo është pas taj, do thot, adverse selection i bjen, ti po e, jo nuk është adverse selection, kjo është bash seleksioni i duhur, do thot, po i seleksionon ata klientat të cilët ti po i don. Duke i penalizu, do thot, duke në farë mënyre, në kthojza, duke i dënu klientat të cilët e marrin bicikën vetëm për një distancë të shkurt. Apo për më shpreh në tjetër mënyrë, duke i favorizu, duke ja jap çmim, do thot, bicikën me lirim atyre të cilët lëvizin më gjatë. E pra, a leviza jo me bicikl të gjithmonë i pagun këto 5 frank minimum. Pastaj leviz 1 km, është 2 frank 50 më shumë, dhe këtu 1 km, 2 frank 50 për pjetë. Pastaj leviz 2 km, edhe 2 frank 50 për pjetë, po hipim në 10 frank. 3 km, 12.50 4 km 15 5 km 5 km e bjen 7.50 plus 5 të thot e kom gabim 1, 2, 3, 4, 5 2.50 të 2 km e me të 10 frank të 3 km të 12.50 po të 4 km, të 5 km jem të 10, 12, 15, 17, 50, kjo është korekt, po. Këto 1, 2 km, 3 km, këto poshtë i kem kilometrat. Këto në altë i kem qmimin, me from, dhe të 4, 5, po dolim këto në 17, 50. Kështu më radhë, kjo është dhe të funksioni y barazi 5 plus 2.5x. Mirë.